Shteti Bektashi në Tiranë, komuniteti musliman i Shqipërisë paralajmëron një precedent i rrezikshëm në të ardhmen e vendit. Komuniteti musliman i Shqipërisë ka reaguar në lidhje me nismën e kryeministrit Edi Rama për themelimin e një shteti Bektashi në Tiranë. Komuniteti musliman i Shqipërisë thotë se vendi ynë nuk këndovet përballë ndonjë rreziku të prishjes së harmonisë dhe dialogut, përkundrazi një nismë e tillë sipas KMSH-s mund të jetë një precedent i rrezikshëm për të ardhmen e vendit, deklarata e komunitetit musliman të Shqipërisë. Nisur nga interesi i lartë i besimtarve, mediave dhe opinionit publik lidhur me hapjen e diskutimit për themelimin e sovranitetit të urdhrit Bektashi në Tiranë, komuniteti musliman i Shqipërisë deklarohet sa më poshtë vion. Komuniteti musliman i Shqipërisë është përfaqësuesi vetëm dhe zyrtar i fesë islame në Shqipëri. Feja jonë ka tre komponente themelore mbi të cilit ushtron veprimtarinë e saj në Republikën e Shqipërisë për mbi një shekull, të cilët janë Kurani, famlart, fjala e Zotit të gjithësisë, tradita profetike, kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Në këtë kontekst, ne shprehim shqetësimin ton lidhur me deklaratat publike ku flitet për islam modern apo islam shqiptar, apo edhe për shtet islam brenda Republikës tonë. Këto terma nuk kanë asnjë lidhje me islamin si fe, cila është fe universale dhe bazohet mbi Kurani dhe traditën profetike dhe respekton kushtetutat dhe ligjet në çdo vend ku bën pjesë. Komuniteti musliman i Shqipërisë është institucioni nën ombrellën e të cilit kanë qenë dhe do të vijojnë të jenë të përfaqësuara të gjitha tarikatet derivate. Ky ka qenë edhe qëllimi i dhjetra muslimanëve të cilët kanë punuar për një Shqipëri të pavarur, laike dhe multifetare. Komuniteti musliman është majoritar në Republikën e Shqipërisë dhe një ndër kontribuesit kryesor të dialogut dhe harmonisë fetare në vend. Ky komunitet nuk e ka cilësuar kur harmoninë dhe dialogun si domjan të tin, pasi kjo vlerë e jashtëzakonshme që ekziston në vendin ton është kontributi secilit dhe i të gjithëve bashk. Ky komunitet nuk e ka cilësuar kur harmoninë dhe dialogun si domen të tin, pasi kjo vlerë e jashtëzakonshme që ekziston në vendin ton është kontributi secilit dhe i të gjithëve. Në këtë kuptim, vendi ynë nuk ndodhet përballë ndonjë rreziku të prishjes së harmonisë dhe dialogut, përkundrazi nisma të tilla mund të jenë një precedent i rrezikshëm për të ardhmen e vendit. Të gjitha fetë abrahamike në thelbin e tyre kanë si qëllim të shërbejnë në rrugës së Zotit dhe të japin kontributin e tyre në shoqëri siç bëjnë prej mira vitesh. Kjo nismë për të cilën jemi njohur përmes medias është e pa konsultuar me komunitetet fetare, të cilat për të tilla raste kanë ngritur edhe një institucion të veçantë të lavdëruar nga gjitha vendet perëndimore, siç është Këshilli Ndërfetar i Shqipërisë. Sa më lart sqaruam se sigurojmë besimtarët musliman në Republikën e Shqipërisë se do t'i përfaqësojmë ata dhe çdo besimtar të cilët do tarikat, ashtu siç kemi bërë deri më sot dhe në vijim. Ne do të vijojmë ta ndjekim me vëmendje këtë çështje dhe do të ndërmarrim hapat e nevojshëm konform kushtetutës dhe ligjeve të vendit tonë.